E rritja e pagave dhe mungesa e stafit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po i shtyn kompanitë të kërkojnë për te Atlantikut veçanërisht në Britaninë e Madhe. Bizneset amerikane po eksportojnë të gjitha llojet e punës të motivuara nga pagat më të ulta, taksat dhe një monedhë dobët në Mbretërinë e Bashkuar. Ky nuk është modeli tradicional i outsourcing, nxjerrjeve të burimeve i viteve 2000, i cili rezultoi në zhvendosjen masive të vendeve të punës në prodhim në Kinë ose qendrave në Indi. Kontraktimi është më i lirë, por gjithashtu shpesh krijues duke mos krijuar më punë të mërzitshme. Paga mesatare vjetore për një zhvillues softueresh në Shtetet e Bashkuara është 130.000 dollar, megjithëse është 175.000 dollar në qytetet si San Francisco dhe New York, sipas firmës globale të rekrutimit Robert Half. Në Mbretërinë e Bashkuar është rreth 66.000 dollar dhe kosta e jetesës shpjegon vetëm një pjesë si të ndekut. Zhvilluesit e softuerit në Cleveland, një nga qytetet e mëdha më të varfra në Shtetet e Bashkuara, mund të fitojnë rreth 40.000 dollar më shumë se homologët e tyre në Londër, industritë e financës, kontabilitetit e marketingut kanë boshllojë që të ngjashme paga transatlantike. JP Morgan Chase është pundhënsi më i madh i teknologjisë në Skoci dhe së fundmi ndërtoi një qendër të re në Glasgow për të strehuar mira punonjës. Giganti i menaxhimit të aseteve BlackRock po zgjeron hapësirën e tij të zyrës në Edinburgh dhe kompania e softuerit të sigurisë kibernetike Glasswall thotë se pothuajse të gjithë inxhinierët e saj të softuerit janë të vendosur në Mbretërinë e Bashkuar, edhe pse 90% e të ardhurave të kompanisë vijnë nga shtetet e bashkuara, për ekonominë ndënjur të Mbretërisë së bashkuara pas Brexit, kërkesa në rritje për shërbime është një pikë ndritshme. Eksportet e shërbimeve në Shtetet e Bashkuara kanë gjeneruar pothuajse 90 miliardë dollar për mbretërinë e bashkuar që nga shtatori ka luar. i kaluar. Rënja e mbretë paundit luajti një rol kyç, duke bërë më të lirë punësimin e kompanive britanike, ndërsa gjuha e përbashkët dhe sistemi ngjashëm marsimor janë bonuse, argumentojnë pronarët e bizneseve.